Luiz Eli do të mbaj një koncert në Kosovë. A i ka premtuar se çfarë parashë do të marrë nga i koncert do t'i japë për bamirësi për një vënd me familje të varfër në Kosovë. Pra, jo si Donald Veshaj, i cili vitin e shkuar premtoi se do të bënte 4 shtëpi, 2 në Shqipëri dhe 2 në Kosovë, por edhe mbas një viti e pak, a i nuk ka realizuar asgjë. Luizi e bën realitet, pa të paktën kështu shprehur, sepse dihet që mbështetje më të madhe ai e ka patur nga publiku dhe ka dashur që të bëhet mjaft i mirë me këtë pjesë, sepse dikur edhe ai ka patur nevojë për ndihmë siç mund të kenë sot ata familjet shqiptare.